I nderuar Ministër i Mbrojtjes, zoti Pirro Vengu, E nderuar e ngarkuar me punë e Ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, zonja Nancy Van Horn, I nderuar Shef i Shtabit të Përgjithshëm të Forcave të Armatosura, Gjeneral Lejtnant Arben Kingji, Të nderuar të ftuar, mirë se erdhët në ceremoninë e dorëzimit të sistemit kundërtank Javelin, një hap i rëndësishëm për forcimin e kapaciteteve mbrojtëse të Forcave të Armatosura dhe thellim të bashkëpunimit strategjik me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Good morning, everybody. It is a real pleasure to be here. Minister Vengu, General Kingi, thank you for organizing this ceremony here today. I'm delighted to be here with all of you because this ceremony marks a really important step in our ongoing security partnership. The United States provision of these Javelin missiles is a tangible demonstration of our commitment to regional security and to the strength Tonë për sigurinë rajonale dhe forcën e aleancës së NATO. Sot me ne këtu sot është komandanti i detashmentit të Gardës së Sigurisë së Marinës së Shteteve Bashkuara në Toger Manuel Coronado. Përpara se të caktohej në ambasadën tonë këtu në Tiranë, në Toger Coronado shërbeu duke punuar drejt për drejti me sisteme Javelin dhe në ditët e fundit kam mësuar kaq shumë për sistemin Javelin nga ai, përfshirë edhe teknologjinë e tyre gjuaj dhe harro që u mundëson operatorëve të zhvendosen me njëherë pas gjuajtjes dhe aftësinë e tyre të sulmit nga lart që i lejon raketës të ngjitet lart dhe të zhytet me pjerrësi për të goditur pikën më të dobët të blindimit armik. And Gunny put it to me quite simply. Nëntogeri ma shpjegoi shumë thjesht, do sisteme janë vërtet shumë shumë të jashtëzakonshme, që është një pasqyrim i teknologjisë së tyre të avancuar dhe aftësive të tyre mbresëlënëse. Po aq e rëndësishme, në fakt këto përmbushin gjithashtu targetin e Shqipërisë për mbrojtjen kolektive, të cilat janë të rëndësishme si për mbrojtjen e Shqipërisë, por dhe mbrojtjen tonë kolektive. Po aq e rëndësishme, sikurse u tha dhe në ministerialin e mbrojtjes së NATO-s nga sekretari i luftës Pete Hegseth. Rritja e angazhimit tuaj për sigurinë është një kapar për të ardhmen, një pagesë paraprake për paqen përmes forcës. Kjo paradhënie kërkon jo vetëm rritjen e shpenzimeve të mbrojtjes, por një fokus të qëndrueshëm në gatishmërinë luftarake dhe modernizimin ushtarak. Mjedisi i sigurisë me cilin përballemi të gjithë është që kërkon që gjithë aleatët të bëjnë pjesën e tyre dhe në emër të Shteteve të Bashkuara dua gjithashtu të vlerësoj kontributin tuaj me trupa dhe pajisje ushtarake për NATO dhe misionet ndërkombëtare në mbarë botën. Ne jemi krenar që jemi partner në këto përpjekje. I also want to say Gjithashtu dua të them që jemi tejet të lumtur që kemi mundësinë, kemi këtu ministrin që i cili ka një partner shumë i fortë i Shteteve të Bashkuara në muajt e fundit dhe jam tejet e kënaqur që shikoj këto sisteme pak më vonë dhe që dëgjoj më shumë nga ju. Ju falenderoj edhe një herë të gjithëve. Merr fjalën Ministri i Mbrojtjes, zoti Pirro Vengu. Të nderuar gjeneral, të nderuar shef shtabit të përgjithshëm të Forcave të Armatosura, e nderuar zonja e ngarkuar me punë, e dashur Nancy, e dashur gjeneral, oficer, nën oficer në të gjitha gradat dhe cilësitë tuaja. Përshëndetje të gjithëve. Është vërtet kënaqësi në fakt që në këtë moment tranzitimi të detyrës time të mund ta të linim këtë shenjë sot së bashku me partnerët tanë amerikanë. Sot dorëzojmë në forcën tokësore sistemin Javelin në tërësinë e këtij komponenti të porositur prej vitesh dhe pjesë e një bashkëpunimi të ngushtë me Shtetet e Bashkuara. Ky sistem nuk është thjesht një simbol force dhe kapaciteti, do të thoja unë, është dhe një mesazh qartësie strategjike. Shpesh herë më bëjnë pyetjen pse vendet shpenzojnë, sapo jepet mundësia shpenzojnë kaq pak në mbrojtje. Dhe kur përpiqem ta logjikoj përgjigjen, E vetmja gjë që më vjen ndër mend është të them që siguria është e padukshme kur funksionon. Paqja krijon iluzionin se është një gjendje natyrore dhe investimi në mbrojtje shpeshherë nuk prodhon duartrokitje të menjëhershme, por në fakt shmang kriza që askush nuk do t'i përjetojë. Historia gjithashtu na mëson diçka të thjeshtë, e vërtetuar herë pas here, kostoja e përgatitjes është gjithnjë më e vogël sesa kostoja e papërgatitjes. Vendet që hezitojnë të investojnë në mbrojtje, zakonisht investojnë vonë, investojnë në trysni, në kushte presioni, në kushte frike, në kushte urgjence. Por Shqipëria ka vendosur dhe zgjedhur edhe nën orientimin dhe mbështetjen e Shteteve të Bashkuara dhe administratës së re amerikane të investojë në kohë paqe. Kjo ka qenë gjithmonë thelbi i bisedave, qoftë me homologun amerikan, qoftë me të gjithë kolegët në bashkëpunimin civil dhe ushtarak të mbrojtjes, të cilët përfitoj nga rasti t'i falenderoj sot, padyshim Nancy-n, Tiffany Atashen, që na është bashkuar prej disa muajsh, Josh Magnuson, i cili së bashku me të gjithë pesë këshilltarët e Shteteve të Bashkuara që janë pjesë e Ministrisë së Mbrojtjes prej vitesh, na japin një mbështetje domethënëse. Shqipëria, siç e thash, ka zgjedhur të investojë në kohë paqe, me qetësi, me plan, me disiplinë buxhetore, duke mirëkuptuar gjithashtu në nevojën e një sakrifice buxhetore për të ardhmen. Sistemi Javelin është pjesë e kësaj filozofie, ku ne rrisim besueshmërinë duke shkurajuar rreziqet me kapacitete reale. Sigurisht, Shqipëria nuk armatoset dhe nuk forcon kapacitetet e saj për të kërcënuar askënd, por armatoset në mënyrë që askush mos ta vërë në provë, sigurisht brenda suazës së një sigurie kolektive brenda aleancës. Është një bindje e krijuar në të gjithë këtë periudhë kam pasur privilegjin të udhëheq Ministrinë e Mbrojtjes, se mbrojtja nuk është një luks, është një shtyllë e shtetit dhe një kusht ekzistence për një shtet serioz që dëshiron të jetë një hallkë e fortë në të gjitha proceset që na presin dhe veçanërisht për sa i përket anëtarësimit në Bashkimin Evropian, dhe shtetet serioze padyshim investojnë në kohën e duhur dhe jo kur është vonë. Faleminderit të gjithëve për gatishmërinë, mbështetjen, durimin shpeshherë, sikundër dhe përkushtimin e përditshëm shpeshherë jashtë projektorëve, po gjithnjë me shumë mirënjohje dhe dedikim. Faleminderit të gjithëve. Si ta mbyll? Po këtë. Të nderuar pjesëmarrës, ju ftoj të kaloni pranë ambientit të demonstrimit të sistemit simulant të raketave kundër tank Javelin dhe me përfundimin e demonstrimit, ceremonia shpallet e mbyllur. Ju faleminderit për pjesëmarrjen.